Atëherë sot pata kënaqësinë dhe privilegjin të takoj sekretarin e përgjithshëm të OSBE-së, zotin Greminger. Pata mundësinë që të diskutoja mbi rolin dhe profilin e Shqipërisë, si në rajon ashtu dhe në arenën ndërkombëtare, ku Shqipëria është jo vetëm përfituese nga ekspertiza permanente dhe lavdërueshme e OSBE-së, por njëherë është edhe kontribuese në mënyrë të qëndrueshme për ruajtjen dhe përzitjen e rolit të kësaj organizate në sfidat e sigurisë në Europë. E falenderova zotin Greminger për ekspertizën dhe prezencën e OSBE-së, e cila në bashkëpunim me Odirin i kanë afruar Kuvendit të Shqipërisë për përmirësimin e legjislacionit tërësi dhe veçanërisht të reformës zgjedhore në Shqipëri. Kuvendi i Shqipërisë ka qenë dhe mbetet i vendosur për të kryer këtë reformë, ku ndryshe nga herët e tjera, siç e dini, në këtë legjislaturë kemi filluar qysh në fillim të saj, për t'i dalë para sfidave të zgjedhjeve të vitit 2019, zgjedhjet e pushtetit vendor, si dhe për zgjedhjet parlamentare të 2021-shit. Pas takimit, siç e pat, së bashku me sekretarin e përgjithshëm zotin Greminger dhe së bashku me ambasadorin e Zvicrës së Shqipëri, zotin Graf, nënshkruam memorandumin e mirëkuptimit për zbatimin e projektit Mbështetjen e Kuvendit dhe Edukimin Qytetar të financuar me zëmbërgjësi nga Qeverisë Zvicerane. Ky projekt synon për përmirësimin e funksionit ligjvënës dhe mbikëqyrës të Kuvendit, mbështetjen e administratës Kuvendit, për përmbushjen e funksioneve në mënyrë efikase, si dhe për të rritur ndërveprimin e Kuvendit me qytetarët shqiptar, duke u ardhur në ndihmë dy partnerëve tanë shumë serioz, siç është misioni i OSBE-së dhe Instituti Demokratik Amerikan Tiranë. Qëllimi i këtij memorandumi është mbështetja e Republikës së Shqipërisë për të përmirësuar funksionet ligjvënëse dhe mbikëqyrëse të përfaqësuesve të tij, për të mbështetur administratën e Kuvendit në përputhje të funksioneve të veta dhe për të rritur ndërveprimin e përbashkët me qytetarët. Prezenca OSBE-së do t'i jap Kuvendit të Shqipërisë mbështetje me orientim strategjik në përpjekjet që ne bëjmë për forcimin dhe avancimin e kapaciteteve, të procedurave, të praktikave në përputhje me angazhimin e OSBE-së, standarde ndërkombëtare dhe praktikat më të mira. Sigurisht që ambasada e Zvicrës në Tiranë do t'i jap një asistencë Kuvendit dhe do mbështes dialogun e nivelit lartë, si dhe përdorimin më të mirë të përvojës zviceriane në forcimin e punës Kuvendit. Në anën e tij, Kuvendi i Shqipërisë do të promovojë standardet e OSBE-së në funksionet e veta. Gjej rastin dhe njëherë të falenderoj edhe njëherë sekretarin e përgjithshëm për vizitën, për mbështetjen që i ka dhënë dhe do të vazhdojë të japë vendit tonë, dhe të shpreh gjithë gatishmërinë e Kuvendit të Shqipërisë për një bashkëpunim të frutshëm dhe të suksesshëm në tashmë.
Mr. Speaker, ladies and gentlemen, it's a great pleasure, it's an honor for me to be here on this important occasion together with you, Mr. Speaker, but I'm also very pleased to be at the side of the Swiss ambassador, Christoph Graf, an old friend of mine, and the deputy head of the OEC field presence in Albania. Zoti kryetar, zonja dhe zotëri, jam I lumtur që jam këtu sot, krah teje, krah ambasadorit të Zvicrës në Shqipëri, që unë e njoh personalisht zotin Graf, dhe krah zëvendës kryetarit të prezencës OSBE-së në Shqipëri. I'm very grateful to you, Mr. Speaker, for a very constructive, substantive and friendly meeting that we just had together. Ju jam mirënjohës për takimin ndërtues dhe të dobishëm që sapo bëmë së bashku. This meeting contributes to further strengthening an already strong partnership between Albania and the OEC. Ky takim çon në forcimin e mëtejshëm të një bashkëpunimi tashmë të fortë ndërmjet Shqipërisë dhe OSBE-së. Albania is a participating state of the OEC that has been strongly contributing to both the political deliberations in the OEC and to important operations by the OEC, including the special monitoring mission to Ukraine, and I'm extremely grateful for this strong Albanian contribution. Shqipëria është vend pjesëmarrës I OSBE-së dhe gjithashtu ka dhënë kontribut shumë të madh qoftë në aspektin politik të OSBE-së dhe në aspektin e punës më teknike dhe mund të përmend këtu kontributin cilësor të dhënë nga Shqipëria për misionin që po bëhet në Ukrainë ku kontributi I Shqipërisë është më I përmirësueshëm. And I would encourage Albania to go even further, to contribute even more to the OEC as a way of further sharpening the profile of Albanian foreign policy. Dhe unë nxis Shqipërinë madje që dhe të rrisë kontributin e saj të vazhdoj këtë gjë, po dhe të rrisë kontributin e saj për OSBE në këtë mënyrë duke formuar edhe profilin e vet. But the OEC is also here to support Albania in its reform drive. Ama OSBE është dhe për të mbështetur Shqipërinë në reformat e saj. I'm very much aware of your strategic objective of EU accession. Unë e njoh shumë mirë objektivin tuaj strategjik për antarësim në BE. And if you look at the mandate of the OEC presence in Albania, you quickly realize that the mandate is very much aligned, in line with the 5 priority areas. So therefore, the OEC is a very smart tool to speed up your accession, your path to EU. Dhe mjafton të hedhësh një sy prioriteteve të BE-s për Shqipërinë dhe dallohet që ato janë komplet në përputhje me mandatin e OSBE-s, çka do të thotë që OSBE-ja kthehet në një mjet të rëndësishëm që mund të përshpejtojë rrugën e Shqipërisë për në BE. I'm very pleased that the OEC has been mandated by both the Parliament and by Switzerland to implement a project to further strengthen Parliament and civic education in Albania. Jam shumë I lumtur në fakt që prezenca e OSBE-s ka marrë besimin e Kuvendit si dhe të Qeverisë Zvicerane për të zbatuar këtë projekt për Parlamentin dhe për edukimin qytetar në Shqipëri. Transparent and efficient parliaments are crucial for sustainable democracy and good governance, including accountability and executive oversight. Transparenca është shumë e rëndësishme për rolin e parlamentit, kur përmendim rolet e tij, qoftë për rolin e zakonshëm, qoftë për atë mbikëqyrës. The Albanian Parliament is an important and valuable partner for our mission. Parlamenti shqiptar është partner shumë I rëndësishëm dhe I vlefshëm për misionin tonë. Through our long-term partnership, we have been supporting its representative, its legislative and its oversight capacity. Me anë të partneritetit afatgjatë, ne kemi mbështetur kapacitetin e tij përfaqësues, legjislativ dhe mbikëqyrës. We assisted with the development of important legislation
and facilitate the drafting and implementation of a code of conduct for MPs. Ne kemi ndihmuar me zhvillimin e legjislacionit të rëndësishëm dhe kemi mundësuar hartimin dhe zbatimin e kodit të sjelljes për deputetët. Roundtables and outreach activities have been organized across the country, thereby providing citizens with an opportunity to meet directly with their elected representatives. Në të gjithë vendin janë organizuar kryeza të rrumbullakta dhe veprimtari për t'u ofruar qytetarëve, duke I ofruar këtyre të fundit mundësinë që të takohen drejt për drejt me përfaqësuesit e tyre të zgjedhur. I'm also very proud of the work the OEC has done to support female MPs and facilitate cross-party initiatives to advance equality. Gjithashtu jam shumë I lumtur me punën që OSBE-ja ka bërë për të mbështetur gratë deputete dhe për të çuar përpara qëllimet për barazi. I encourage Albania's female MPs to look beyond party differences and continue to work together for essential progress still needed, both to ensure proper representation of women in Albanian democracy and to protect women's rights in Albanian society. Unë në fakt I nxis së gratë deputete shqiptare që të shohin përtej diferencave politike në mënyrë që të vazhdojnë punën për përparimin thelbësor I cili ende nevojitet, dhe jo vetëm për të siguruar përfaqësim të saktë të grave në demokraci, por dhe për të siguruar mbrojtjen e grave në shoqëri dhe të drejtave të grave në shoqëri. This is a battle that is too important to lose due to party politics. Kjo lloj betejë është shumë e rëndësishme që të humbet thjesht për arsye politike. The recent adoption of the Code of Conduct for Parliamentarians demonstrated another positive step in Parliament taking responsibility for its own standards. Kohët e fundit, miratimi I kodit të sjelljes për deputetët tregoi një hap tjetër pozitiv të Parlamentit, ku tregoi që mori përgjegjësi për standardet e veta. The enforcement of this code, which is based on international best practice, will strengthen Parliament's accountability toward Albanian citizens. Zbatimi I këtij kodi, I cili bazohet në fakt në praktikat më të mira ndërkombëtare, do të forcojë llogaridhënien e Parlamentit ndaj qytetarëve shqiptar. Following its adoption, the challenge is now to implement this code. Kodi u miratua, tashmë hapi rallës është të zbatohet siç duhet. Together with the Albanian Parliament and Switzerland an OEC participating state that has a unique reputation in terms of democracy, we have identified next essential steps to reinforce the functioning of Parliament and its relationship with citizens. Së bashku me Parlamentin Shqiptar dhe me Zvicrën, e cila duhet thënë është shtet antar I OSBE-së që ka një reputacion shumë të veçantë të njohur kur flitet për demokracinë e drejt për drejt, neve kemi evidentuar hapat e rrallës të nevojshëm për të forcuar funksionimin e Parlamentit dhe marrëdhëniet e tij me qytetarët. It's therefore a great pleasure for me to mark the start of a 4-year project entitled Support to Parliament and Civic Education in Albania. Pra, është kënaqësi shumë e madhe për mua që të shënoj nisjen e këtij projekti 4 vjeçar I cili titullohet Mbështetje për Parlamentin dhe për edukimin e qytetarëve në Shqipëri. It will support the Parliament in fulfilling its vital roles of oversight and representation in an effective and transparent manner. Projekti do të mbështesë Parlamentin për të përmbushur rolet e veta shumë të rëndësishme të mbikëqyrjes dhe të përfaqësimit në mënyrë të efektshme dhe transparente. And it will also empower citizens to play their full part in their own democracy. Projekti gjithashtu do të fuqizojë qytetarët që të luajnë një rol të plotë në demokracinë e tyre. My presence here today testifies that the OEC stands ready to continue supporting Albania in building its own democratic future based on OEC values and principles that, by the way, also constitute European values.
Vetë pranimi këtu tregon gatishmërinë e OSBE-së për të ndërtuar që të ndihmojë Shqipërinë që të ndërtojë të ardhmen e vet demokratike në bazë të vlerave dhe parimeve të OSBE-së, të cilat janë gjithashtu vlera europiane. Thank you so much for your attention. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Thank you. Dear Excellency Speaker Ruçi, dear Secretary General Greminger, dear partners and colleagues. Nderuar kryetar Ruçi, sekretari Përgjithshëm Greminger, të nderuar partnerë dhe kolegë. A young democracy like Albania needs checks and balances and strong key institutions. The Parliament is such a key institution. It is the heart of a democracy as it represents the people through elected representatives. Një demokraci e re, siç është demokracia e Shqipërisë, ka nevojë për kontrolle dhe balans dhe ka nevojë për institucione kyçe të forta. Parlamenti është një institucion i tillë i fortë, është vetë zemra e demokracisë dhe përfaqëson njerëzit me anë të përfaqësuesve të tyre të zgjedhur. I am particularly pleased that the Swiss government extends its support to the Kuvendit Qeverisë. So far, Swiss cooperation programs related to democratic governance have focused on municipalities, ministries, and civil society. Jam veçanërisht I lumtur që Qeveria Zvicerane po e zgjeron mbështetjen e vet për Kuvendin e Shqipërisë. Deri tani, programet e bashkëpunimit zvicerane kanë pasur të bëjnë me qeverisjen demokratike dhe janë përqendruar tek bashkitë, ministrit apo tek OJQ-t. Now we make a big step to include also the legislative bodies in Albania at national and also at local level. Dhe tani neve po ndërmarrim të hapin e madh për të përfshirë dhe organet legjislative të Shqipërisë të nivelit të përgjithshëm dhe nivelit vendor. A fully functional, efficient and effective parliament does basically three things. First, it represents the electorate. Secondly, it makes laws. And thirdly, it oversees the government. Një parlament plotësisht funksional, I efektshëm dhe efikas bën kryesisht tre gjëra: përfaqëson elektoratin, krijon ligjet dhe mbikëqyr qeverinë. The new project support to the parliament and civic education in Albania, so-called PACEP, that we are launching today, addresses some key issues regarding the functioning of the Kuvendit and its relation to the Albanian public. Projekti I ri Mbështetje për Parlamentin dhe Edukimin Qytetar në Shqipëri, atë që ne quajmë PACEP, trajton disa nga çështjet kryesore në lidhje me funksionimin e Kuvendit dhe me marrëdhëniet e vet me publikun shqiptar. Firstly, it touches on the support structures of the parliament by making them more efficient and effective. Secondly, it assists the parliament for a better oversight of the executive, for making better, simpler and more solid laws. And thirdly, it engages citizens to make them more active and aware to hold members of parliament better accountable. Së pari, prek mbështetjes të parlamentit duke bërë ato më të efektshme dhe më efikase. Së dyti, ndihmon parlamentin për të kryer një mbikëqyrje më të mirë të ekzekutivit dhe për të krijuar ligje më të mira, më të thjeshta dhe më të forta. Dhe së treti, angazhon qytetarët duke bërë ata më aktiv dhe më të ndërgjegjshëm në mënyrë që të kërkojnë llogari ndaj deputetëve në mënyrë më të mirë. OSCE is a valuable partner for implementing this new project. It has abundant experience, and I'm convinced that the OSCE presence here in Albania is well positioned to provide quality technical support to Albania's parliament in collaboration with other partners. OSBE-ja është partner mjaft I vlefshëm për zbatimin e këtij projekti. Ajo ka përvojë shumë të madhe dhe jam I bindur që prezenca e OSBE-s ka pozicionin e duhur për të ofruar mbështetje teknike cilësore për parlamentin shqiptar në bashkëpunim me aktorë të tjerë. I'm particularly pleased that this signing and launching takes place today with the presence of Secretary General Greminger. I know he is very well acquainted with the Swiss International Development Cooperation. Jam veçanërisht I lumtur që në nënshkrimi dhe nisja e këtij projekti bëhet në prani të sekretarit të përgjithshëm Greminger.
Ai e njeh mjaft mirë bashkëpunimin e zhvillimit ndërkombëtar zviceran. By closing, I'm hopeful that the reforms in Albania towards further democratization will continue. And I'm hopeful that at the end of this project, PACEP, the Parliament will represent better the citizens' will and concerns. Në mbyllje, do të them që jam shpresë plot që reformat në Shqipëri drejt demokratizimit të mëtejshëm do të vazhdojmë dhe gjithashtu kam shpresë që në fund të këtij projekti Parlamenti do të përfaqësojë më mirë qytetarët dhe shqetësimet e tyre dhe vullnetin e tyre. That the Parliament will supervise better the executive part of the government and that the Parliament will make better and broader consultative laws. Gjithashtu kam shpresën që Parlamenti do të mbikëqyrë më mirë pjesën ekzekutive të qeverisë dhe të bëjë ligje më të mira dhe të konsultuara në mënyrë më të gjerë. This last element may take some more time, but it's worth it. Changes that are based on a broad consensus have more lasting power. That is at least our Swiss experience. Ky element I fundit që përmenda mund të kërkoj ca kohë, ama kjo kohë ja vlen, sepse ndryshimet që bazohen në konsensus të gjerë janë më afatgjatë dhe të paktën kjo vlen sipas përvojës zvicerane. Shumë suksese. Ju uroj shumë sukses. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje? Kisha një pyetje, Vladimir Lame nga Kam Plus. Kisha një pyetje për të dy folësit kryesorë që ka të bëjë me reformën zgjedhore. Opozita ka këmbgulur tek pranimi I votimit elektronik, ndërkohë që mazhoranca ka kërkuar pëlqimin e OSBE-së lidhur me këtë çështje. Cili është qëndrimi juaj? Është I mundshëm votimi dhe numërimi elektronik në zgjedhjet e ardhshme për Shqipërinë? Well, the starting point are the recommendations of the OSCE, that is, of all the for the elections in 2013, 15, and 17. I think that is the basis, and I think from our point of view, what is crucial is that these recommendations are translated into the electoral legislation of Albania. Në fakt pika nisjes janë pikërisht rekomandimet të bëra për zgjedhjet e vitit 2013, 2015 dhe 2017 dhe për neve është e rëndësishme që këto rekomandime të shohim të përfshira në reformën zgjedhore dhe në ligjet zgjedhore. And perhaps a second reflection that we also just discussed in our meeting with the speaker, there is a time factor now. You're going to have local elections next year and then national elections in 2021. So I think it's important now to speed up these electoral reforms. I know that there is an ad hoc parliamentary commission working on it. I know that the preparatory work is proceeding well, but I think it's now a matter of translating that into decisions in order to test the new elements next year, and then to make sure that you have something very solid for 2021. Dhe një element që po diskutonim në fakt tek mbledhja me kryetarin e parlamentit është pikërisht pjesa që duhet përdorur kjo kohë dhe duhet përdorur ky moment në mënyrë që puna të jetë më shpejt dhe të jetë më efektshme që të ofrojë dhe kohë për testimin e zbatimit të këtyre rekomandimeve, për testimin në zgjedhjet lokale në mënyrë që pastaj të përdoren edhe në zgjedhjet e përgjithshme. Thank you. Faleminderit. Përshëndetje, si në ekonomi nga Report Televizion, pyetja ime në fakt është sërish për të dy zyrtarët e lartë referuar sërish të reformës zgjedhore, ndërkohë që OSBE ka bërë thirrje për përshpejtimin e kësaj reforme. Aktualisht opozita në vend kërcënon deri në djegje mandatesh apo bojkot parlamentar. Mendojnë që në këto kushte politikës së brendshme do të kemi mundësi që në zgjedhjet e ardhshme të mund të kemi një reformë zgjedhore të kryer tashmë në kohë? Faleminderit. Well, that's also a subject that we discussed together, and that is the political culture in Albania.
Kjo është pak një çështje që diskutohen prapë së bashku me kryetarin dhe ka të bëjë me kulturën politike në Shqipëri. I think on the positive side, the speaker noted that Albanians have again and again been capable of reaching a consensus on very important decisions. Siç është nënvizuar në fakt nga kryetari i parlamentit, shqiptarët kur ka pasur çështje kyçe dhe të rëndësishme e kanë gjetur mënyrën për të arritur konsensusin. Having said so, I think there is still room for improvement in terms of developing a political culture. Thënë kjo, mendoj se ka ende vend për përmirësim kur bëhet fjalë për përmirësimin e kulturës politike. Where you have a strong vocal opposition, but where still political opponents are treated with respect. Ku nga një anë të kenë një opozitë që e ngren zërin e saj dhe gjithashtu kundërshtarët politik trajtohen me respekt. And where you, at a given point in time, manage to come to a constructive outcome, to a consensus, particularly when we deal with issues of strategic importance for this country. Dhe pastaj kur vjen momenti i nevojshëm dhe i caktuar, kur bihet dakord, arrihet konsensusi veçanërisht për çështjet që kanë të bëjnë me qëllimet strategjike të vendit. And in this sense, I hope that this will also be the case for agreeing on crucial electoral reforms. Dhe në fakt, shpresoj që ky do jetë po rasti dhe do bihet dakord për elementet kyçe të reformës zgjedhore. Ty komente lidhur me dy pyetjet. Unë i përshëndes dhe quaj ato një nxitje për ecurinë e mëtejshme të Komisionit Bipartizan për Reformën Zgjedhore. Sigurisht që unë i mirë kuptoj ato, pavarësisht nga polarizimi i debatit politik në sallën e parlamentit apo jashtë saj, mund të them që faktorët politik në Shqipëri ka pasur momente që kanë qenë edhe më nxehta se kjo. Dhe si rezultati i bashkëpunimit dhe ndërveprimit reciprok, është arritur mirëkuptimi për mjaft çështje të rëndësishme. E tillë ka qenë momenti që pavarësisht nga ky polarizim, Parlamenti Shqiptar pothuajse 1/4 të legjislacionit e kemi ratuar me konsensus të gjerë politik, siç ka qenë çështja e ngritjes së organeve, 3 organeve për vettingun, apo rezoluta për objektivat e zhvillimit qëndrueshëm, apo kodi i sjelljes, apo rezoluta për dhunën në familje dhe barazinë gjinore. Dhe sigurisht një komision i tillë bipartizan dhe një përbërjes pjesëmarrjes sa në opozita, ashtu dhe në opozita, unë jam besim plot që do të arrihet një produkt final në radhë parë për implementimin e rekomandimeve të OSBE-së. Pasi nuk ka opozitë në botë që mund të interesohet për problemet tjera, por është normale që rresi i saj politik dhe elektoral është reforma zgjedhore. Kështu që komisioni është duke punuar, ai është duke u asistuar në prezenca e OSBE-së Tiranë, ekspert e saj po japin një kontribut të vyer, sigurisht ashtu sikurse edhe ju, edhe unë si kryetari i Kuvendit, mezi pres që mandati i dytë që i dha Kuvendi këtij komisioni të sjellë në Kuvendin e Shqipërisë për miratim produktin duke realizuar objektivat. Sigurisht që veç rekomandimeve unë prezantova sekretarit të përgjithshëm edhe kërkesa të natyrshme, të ndryshme nga palët politike në Kuvendin e Shqipërisë, sikurse është dhe ajo që nënvizuat ju në pyetjet votimi elektronik apo votimi e emigrantëve,
janë çështje që po diskutohen. Sigurisht ne jemi në pritje të këtij produkti dhe atëherë do të japim edhe verdiktin tonë në Kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit. Tjetër? Ka? Nuk ka? Atëherë duke ju falënderuar juve e mbyllim dhe konferencën. Thank you. Thank you very much.